Festivali ndërkombëtar i filmit Dea Open Air vjen në edicionin e tij të 10, ku edhe këtë vit do të vijojë traditën e programit të tij në 4 sesione, ku janë të përfshirë 38 filma nga 22 vende të botës, të ofruar në 4 konkurime dhe një program special, të cilët të ndiqen dhe vlerësohen nga 4 juri profesionale. Drejtori i këtij festivali, Edmond Topi dhe drejtoresha artistike Mirela Oktrova, u fokusuan tek misioni i këtij festivali. Ky është një festival i ndryshëm nga shumë festivale të tjera, mbas edhe nga festivale të botë. Ka një qëllim krejtësisht tjetër. Duke qenë se ne nuk kemi kinemat mirë fillt, pra industri filmi, rrjete kinemase etj. Etj., spektatorit ton i mungon oferta kinematografike. Për këtë punë, për këtë arsye, për këtë qëllim ka lindur ky festival. Thjesht për të kthyer spektatorin tek kinemaja. Oferta filmike e këtij viti është një ofertë filmike e cila fokusohet tek të drejtat e individit, e cila fokusohet tek sfidat e individit me vetë dhe të sfidat që raporti i individit me shoqërinë ka prodhuar dhe prodhon. Festivali ndërkombëtar i filmit Dea Open Air do të zhvillohet përgjatë datave 8 deri në 12 tetor, ditë në të cilat do të shfaqen filmat konkurues.